Dhe faleminderit juve për mundësinë. Derbi i Gjilanit nuk dhuroj fitues, por dy ekipet do të luaj në Evropë, titulli kampion pas kësaj ndeshje, duket se do tjetë e vështirë të vi në Gjilan. Ju vjen keq për këtë? Sigurisht që po, do të ishte më mira që edhe kupa dhe titullet vjen në Gjilan, po andër nuk është e pa mundur. Tash si kryetar, sigurisht që jeni gjithve, por kur ishit i ri dhe jashtë politikës, për cilin ekip ke pas më shumë simpati, për Dritën apo për Gjilanin? A përgjigja vazhdo me qenë njëjtë, për klubin e basketbolit, në cilin kam luajtur më herët, që është i vetmi Drita në Gjilan, ndërkaq për futboll kam qenë shumë pak aktiv edhe si fëmijë i vogël, futbolli nuk është për cilë edhe shumë. Po për mua si kryetar i komunës edhe si njëri angazhuar politik, fitore është kjo që ka ndodhur sot për barazimin, megjithse tash ngushtohet puna pak për Dritën për kampion, e Gjilani shpresoj që të marr kupën.